Nga ana tjetër, Robert Berisha deri diku ka qenë në median roz kohët e fundit. Robert Qoftë si për Robert lidhjen, qoftë më. për pjesëmarrjen e tij në një reality show tjetër që është Ferma Po, VIP, po ashtu edhe që e la. që e la. Roberte, pa modesti, është një ndër personazhet që i ka jep hieshi ekranet. Do me thonë, bën batuta dhe din momentin se kur me nga cmu. Nëse ti bën intervist me Robertin, gjithë shka mund tjetë ajo vishë intervist, jo. Do me thonë, përfundon duke të pytur a i ty për jetën tënde dhe jo ti atë. Është shumë i lezeshëm si person, mendoj që është karizmatike dhe nga cmime që i bën për publikon e që mediat po bjen prej, janë shumë super të mira. Sa i vërtet është Roberti në atë që shfaqet në publik dhe në atë jetën e tij private dhe Po, me jetë shoqërinë? private është mbet me thonë, Jo, sepse në ndoshta edhe me momentin që shoqërinë, sepse po pjesa më e madhe e ekspozosh, shohin me ato batutat, po, me që bëhen ndoshta edhe është ashtu edhe virale. në jetën e Është ashtu. përditshme. Na ka rrok kështu familjarisht jemi mish, njihemi prej, do më thonë, babi e ka shok dhe gjithmonë ka qenë kështu. Do me thonë, ka qenë person pa tek lev dhe që nuk ka dëshirë me kriju hatër mbetje në publik, sepse nga cmonë shumë realisht. Jeta e ti publike, në fakt private, më falë, ka qenë shumë e diskutuar njëherë, sidomos Me njëherë pas ndarja e ndarjes nga Norës, në no anën tjetër lidhja me një model e Laureta, e tani dhe lidhja tjetër. Por Tani unë është mendoj në një që, lidhje të re po, me me një vajzë. Ana në Po, Mosgabon e apo jo? cila është Po. disa vite më e re, po që mosha tani është vishë numër, po e dëshmojnë edhe këto lidhje që po kryonë tani.